Përshëndetje dashje, doja të bëja një denoncim për një gjop që më është vendosur pa drejtësisht. Atëherë, automjeti në datën 4 ka qenë i parkuar siç shihet këtu në Rinas gjithë ditën. Pra, bëhet fjalë për këtë automjet këtu, i cili ka qenë i parkuar në Rinas nga mëngjesi deri në darkë, vetëm sa është ndezur dhe është fikur. Ndërkohë, polici Alsit Pasha e paska parë këtë makinë dhe i paska vendosur gjop në Tiranë, në rrugën Emin Duraku, në orën 15:37. Dhe e paska gjobitur me 30.000 lekë. E sfidoj policin Alsit Pasha të më tregoj foton e automjetit, ose nëse ka bërë gabim, duhet ta korrigjoj gjobën. Ju përshëndes.